Rashican ethe për lajmin se a do të luaj apo jo, në Turku hap zemrën dhe flet për herë të parë rreth vendimit të tij për t'u bashkuar Kosovës. Vendim ky që shkaktoi debatin më të madh në vazhdimin e kalimit të disa futbollistëve nga Kosova prej Shqipërisë në kombëtarën kosovare. Ka pas debate, po nuk ju kom kushtu shumë rëndësi aty, unë kom pas zgjedhjen teme, ato që kom menu që është më mirë për mua dhe për më ndihmu shtetit tem, unë jëm lindë dhe jëm rritë aty, se s'ka pas shumë rëndësi që ka thoi njerës. Unë e kom dhonë më ndihmu. Në rrugtimin e saj, unë mendoj dhe shpresoj që Kosova do të fitoj. Po, këna utu nga Prishtina, këna utu për arsye se është historie dhe kam u shkru në historie dhe këna pas qef, djenë veni, pafton, mi abu, kur përmenet kjo punë histori, mi abu, po e në konë. Për shtypje të shumë të mira, interesant për do, këtë dhe presëm që kam u koni loje mirë, i shalla dhe fitore. Dishka historike për vanën tonë, ne... Lën Berisha i konfirmuar i fundit nga FIFA, shënon golin e partë të Kosovës në kualifikime dhe barazon shifrat në 1-1. Në fest, tifozët dhe shtabi teknik i Kosovës.